Shërbimi i mbrojtjes dhe shpëtimit i ka marrë të gjitha masat e mbrojtëse nga koronavirusi, pasi që qeveria Malit të Zi ka dalë me masat të reja të përkohshme. Nga ky shërbim deklarojnë se janë në gatishmëri të plot. Sigurisht edhe ne si shërbim do të thotë jemi në gatishmëri të plot sa i përket kësaj situate të jashtëzakonshme që ka përfshirë tashmë edhe me këto raste të reja që janë identifikuar. Për mbrojtjen e përhapjes kësaj pandemie, ku mbizotron virusi i koronës, ne si shërbim që ditët e para, kur janë bllokuar të gjitha, do të thotë lëvizjet e mbytyeshme, kemi bërë dezinfektimin e tërë objektit në tërsipra, edhe kemi siguruar mjetet mbrojtëse, si që janë dorezat, atëherë maskat mbrojtëse, po ashtu kemi siguruar nësasi të mjaftueshme për një periudhë të shkurtër, do të thotë edhe solucionin dezinfektues. Këto janë masat e para që kemi marrë sa i përket parandalimit të përhapjes së këtij virusi, por ne kemi edhe situata të tjera ku është dashur që të marrim edhe vendime për drejtimin në pushim me pagesë edhe të disa në fakt jo të disa, por kemi pas një rast që një kolegë joni është kthyer nga shtetet e Evropës perëndimore, ku edhe ato shtete janë të goditura nga ky virus dhe kemi dërguar në qëndrim në shtëpi, do të thotë për dy javë, izolim shtëpiak për dy javë, ashtu sikur edhe parashihet mbas të urdhëresave që janë prur nga qeveria, dhe do të jemi kështu vigjilent në të gjitha situatat, të tilla ku ne do të vrejmë ndonjë simptom të dyshim. Kryeshefi këtij shërbimi, Saubi Mehmeti, deklaroi për televizionin Teuta se përveç e sigurimit të doresave dhe maskave, janë pajisur edhe me mjetet dezinfektuese. Ditë më parë është bërë edhe dezinfektimi objektit. Deri tani, do të thotë stafi jonë është komplet i mbrojtur nga ky aspekt, nëse kjo është një mbrojtje, e ne shpresojmë dhe besojmë që është një mbrojtje parandaluese për përhapjen e këtij virusi. Por gjithsesi, ne edhe si shërbim duhet kemi kujdes në situata kur dalim në intervenim dhe kemi kontakt me njerëz që në ato raste do t'i marrim gjitha këto, do t'i përdorim do të këto mjetet mbrojtëse për parandalimin qoftë të transmitimit apo të marrjes së virusit situatë të tilla. Sa kanë marrë seriosisht punëtorët të respektojnë këtë distancën sociale? Po, dhe i plotëson kushtet kjo objekt për të keni ato distancë sociale të cilat janë parapam? Kjo është shumë rëndësi që ka thatë ju, sepse ne për fatë të mirë kemi hapsirat të mjaftueshme për respektimin e distancës. Kemi këtu dhoma, po them, cilat vërtet gjatë ditës se përpiqemi që ta shfrytëzojmë këto ditë të mira dhe thuaj se gjithë kohën jemi në ambjente të jashtme, në diell, ndërsa gjatë natës i respektojmë maksimalisht, në kujdestari mund të jenë vetëm dy veta, ndërsa pjesën tjetër kolegët e kalojnë në dhomat e pushimit, kështu që i kemi hapësirat e mjaftueshme dhe nuk paraqet ndonjë rrezik të transmetimit të drejtë për drejtë. Si pas kryeshefit Mehmeti, punëtorët i përbahen rregullave dhe mundohen të zbatojnë distancën sociale. Vetë objekti i mbrojtjes dhe shpëtimit ka hapësira të mjaftueshme për respektimin e distancës.